Ministri e ashtëm dhe ishtë deputeti e partiz demokratike, Zoti Aldo Bumqi, të ashtë më kam bëritur në studion tonë, mirë se vinim. Falem dhe vetë Zoti Bumqi, vetëm rreth integrimit mund diskutohet në këto orë dhe minuta, një moment delikat me gjithat të Europa duke se po në thotë bë majtë sa mundëm, por nuk një aftoj. Uh, Europa është është reguar dasha mirë me shqiptarët, ne nuk mund të ankojemi nda Europës. Kjo frym anti-Europë, që edhi rama po fut me shqiptarëve, është e pa precedent nuk e ka bërë asë një kryiminister në Shqipëri, të majtë, të djathë, nuk e ka bërë asë kushë, të gjithë kanë thënë të bëjmë dëtyrët e shpisë edhe të futemi. I pari kryiminister në historinë 28 vjeqare të demokracisë shqiptare, i pari njeri, kryiminista apo president, i cili ka futur frëmën e kërcenimit e Europës, kërcënimi me bashkimin kombëtar, kërcënimi me radikalizmin islam, kërcënimin me Kinën, Turqinë dhe Rusinë, i pari është ky. Zoti Bumxhi është një injektim aksidental që i bëhet shqiptarëve dhe kësaj republike në këtë moment vështirë për vendin pa. apo ka një skenar dhe po bëhet qëllim sipas jush. Për të fshehur, dështimin e tij personal, kushtet mbajnë emrin Edi Rama. Ti u përmend një kusht të, të Bundestagut, thotë të hetohen dosjet e dibrës dhe dursit për përfshirën e krimit organizuar në zjedhje, krim i organizuar në zjedhje, struktura shtetërore, policie shtetit dhe struktura tjera në zjedhje. Nuk ka më të rëndë se ka që krim i organizuar që meret me drogë në zjedhje. Bundestaku kërkon që këto dosje, ku dalin zyrtarët më të lartë, pra është struktur piramidale nga kreu poshtë, të hetohen A është kjo akuzë për Edi Ramën? Në falë. Zoti Pumqi, nëse kushtet të mbajnë emrin kër Edi Ramës, për kër pse e për zgjërimin e quen dështim të bashkimit e Europian? Po. Eurokomisioneri ka shkruar një histori të pa më parë gjatë gjithë integrimit që kur filloj me vëndet e lindjes, zgjërimi i bashkimit e Europian, se të përrendimit për i marim pa të të rëzjeruar dhe me Danimarka e me Saudi, bashkimit e Europian, pa të kanë qënë demokraci dhe vënde shumë zhvillura. Me lindjen, filloj një proces i veçant i zjerimet. Nuk ka ndodhur kur që një komisioneri ti rëzojnë raportet një njëherë, se njëherë mund të quajmë një mos përputhje. Êshtë rrasi i komisionerit Han? Han, vit në bazë viti, komisionerit Han, janë rëzuar raportet dhe nga kush, nga Gjermania. A e falenderoj kërë Rama, kancelari Merkel, a tha që Gjermania është mikja jone madhe, Po, Tha këshu apë jo? Këj fundit nuk ishte Pri, një raport, të, të ishte luta. një fjali publike. Shqipëria i ka bërë të gjitha detyrat dhe qytetarët si jen të jenë të ndërgjeshëm po, për këtë. Qëfar thot bundestagu për komisionerin hanë? I ka vën Shqipëris nëndë kushte dhe jo hera par, I vuri 5, 7, dhe u vën nëndë. Ku është komisioneri hanë që thot zero kushte janë plëcuar të gjitha? Tre herë reshtë, kancelarja Merkel, bundestagu Gjerman, po dhe vëndet tjera, po përmarim Gjermaninë, se këtu Rama nuk lëviz do të. Do të përdori Fransën për justifikim, do vindu të Franca, Po rrim një herë të Gjermania. Shqipëria është vëndë për pare dy alternativave. Më e mira është po me kushte, që do të thotë. Po nuk u plotësuan nëndë kushtet është jo. është këshua për po jo? Pikrish, kërë është edhe investimi i Gjermanëve, jë dojë sinjalin të rejës. Që fari thotë komisioneri hanë Gjerm ja kanë rëzuar, ja kanë grisur dhe i kanë hudhur në koshën e plerave. Ky është komisioneri që në basë ramës, një gjëtë duhet themi, të themi, jo për gjithur të disa individ të huaj për gjësin. Për Përgjithi ramës e para dhe gjithve ne që e lam këtë njëri 6 vjetë qeveris në këtë mënyrë. Por, a i dini ju që këtu nuk flisë njëri për drogën, A kemi kush në krimin organizuar? A tërë, zotë i punë që pëse ka figura ndërkomtare e cilat ësht, duan të shbëjnë këto përgjësi për cilat fjistiju? Droga është... Jo vetëmaj, dhe është dhe presidenti këshilët e Europës pak minuta më po, pare, i cili shprehu një loj keqardhje, bëra gjithë shka po, nuk shkoj mirë të. Miq. Komisioneri Han, ka dhe tërë zjerimin, avancimin e këture vëndëve. Kërish procesin që në prejtë. Dhe i zjodhit në bëllë dhe sytë, zjodhit në bëllë Po, menë raportet e... Pra, dështimi njës nga komisioneri dhe zbretet mazhoranca. Jo, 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 jo. Po, si njës të komisioneri, dështimi njës të edirama. Ju jo thoni se nuk ka e vjetuar kush problemet. Kushe qeveris Shqiprin, komisionera po edirama? Sigurisht që majoranca qeveris. Pra, dështimi në ban një emër, edirama, dhe kushtet në ban një emër, edirama. Pra, edhe njëherë, kushtet e vëna janë ose të tërshme për Shqiprin, më thoni a quhet kusht të të kërkoj dikush që të kesh gjykatë kushtetuese dhe gjykatë lart? Duhet të jetë domosdoshmëri në, po po në një demokraci të konsoliduar, po dhe cili jo më jo, jo të konsoliduar. Në një demokraci fillestare ka gjykat. Nuk diskutohet ekzistenca e gjykatës. Fakti që neve na vendoset një kusht i tillë tregon sa të falmentuar jemi si shtet mbas 6 vitesh qeverisë e Tiranës, se një kusht i tillë nuk i vendoset njeriu në botë. Së nuk i vendosë, në fakt. Ne jemi në këtë situatë dhe ta... shkojmë dhe për te këti reziku, duke se edhe ajo poja me kushte që u e përkthyet në pra. një, një jo fiktive, nga në tjetër, duke jo se është, është jo sot dhe nuk ka një deadline pra, të dytë për pra, diskutimin. Pra, pra, këtu është dështim i qeveris dhe jo i Europës, e cila ka problemet brëndshme, mund të ketë problemet brëndshme, por dështimi gjasht vjeqar i edhiramës nuk ka ardhë nga problemet e Europës, ka ardhur sepse si që të palinderoj vetë Merkelin. Merkeli i thotë ke 10 kushte, ke 9 kushte konkrete, me emër e dirama se kur thotë të dosja e dursit dhe e dibërës, do thot të thotë të qeverisja e diramas, a i dhe gjithë qeverisja e ti, se në dosit e dursit dhe, dhe dibërës, dalin zërtarët më të lartë. E emërat e eksponentve për, për të partijës socialiste. Dhe, dhe konkretisht, mos plocimi i kushteve, po nga nga në 7 dhe në 9 të regon që gjëndja Shqiprin nuk po përmisohet se nga 5 nuk i bërë një, po i bërë 9. Këto thot Gjermania. Po, justifikimin se janë problemet brëndshme të bërshkimit e Europian jo, dhe po në i të nëzohet të këtë duke të se mbjulli Zoti Makro me deklaratën e ti. Qëfar tha Franca? Kemi dy deklaratët të Francës që kanë serua që ndrimi Frances. Kemi deklaratën e Ministres për qështet e Europiane që tha Shqipëria nuk ka plësuar kushtet e 2018-ës për këtë bjetë akord dhe Gjermania, se nga, nga 7 kushtë u bënë nëndë. Pra, kur nuk ka plëcuar kushtët e 2018-ës, si mund të në kërkohet tani që ne tapim të hapim negociatët? Shqipëria s'ka plëcuar kushtët e 2018-ës, dhe këtë pranon dhe Gjermania. Kurse, presidenti Macron, në debatin që u bë në parlamentin frances, u tha, si mundet në një vënd që vjen të futët bashkimin e Europian, jo të futemi, po të njësim procesin e fundit, ne të kemi azil kërkus, ne jemi të dytët për numër, por për frym, ne jemi me distancë vëndi parë. Sepse Venezuela, Siria dhe vëndet tjera janë me 13 milion, 30, 20, e këshume radhë. Ne jemi 2.8. Për frym, ne jemi me distancë të parë. Tani, si De mund të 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 tja... E si dhe tendencia mund... rritësë së numërit e azil kërkus, dhe nuk është një lajmë një rritë për shkëpim. Si shqiprin? mund tja... Jo, ka ndodhur deri në 2013 Sa i kanë numrat e azilkërkuesve t'ju a them unë? Në Gjermani, numrat e azilkërkuesve kur ne qeverisnim ishin 100, 200 në vit. Erdhi Edi Rama dhe kërcyen 10000, 15000, 3000, 4000. Po çfarë ndodhi? Po çdo njeri do thotë, si ka mundsi në këtë vend që komisioni thotë janë po avancon, njerëzit duan të largohen sikur të jenë siri si kur tjenë Venezuela. Edhe masat kunder përgjistë nga në tjetër mungojnë. Zotë i bumë që keni shpar, pritur dhe përreshukuar një pomë e kushtet. Qëfar tha Holanda? Po të një të një. Unë këti vëndi kam kërkuar që ti rikthej vizat. Ti rikthej vizat. Problemet me azikë kërkus, me krimin organizuar, me kalimin klandesim për në Britanin e malë që përdorin Holandën dhe me, me mos bashpunimin në autoritetet shqiptare. Si mund të hapë në një vëndi që unë kërcenoj të i kthej vizat? Dhe në fund... Hollanda i print e listës o skeptikve. Me dhe, gjitha të ishte Gjermania e po o e cila në dha shpresa dhe ju jo, si Parti Demokratike kur u folë për nëndë kushte unë po, djetë të letësuar. Pra para një po me nëndë kushte po Gjermani. Për qëfar pra e nëndë kushtet? Qëfar pra thonë nëndë kushtet? Që pa i realizuar nuk hapen. Po pra ta themi këtë, Dhe Rama nuk mund të fshijet do të në basa skujt. Se Gjermania i ka thënë, që duhet të tësosh nëndë kushtet dhe nëndë kushtet. Pra Nëndaj një 9... qua etëm një po fiktive, por duke se as kjo nuk vlenë sot. E para pa. që mund të ndote, qëfar mund të bëjt partia demokratike pas një joje finale? A kamë vënd këtu për dushime, a kamë këtu vënd për të fsheur, që i vetëmi person shkaktar për këtë mbydhe të dëjrës e Europës është Edi Rama. Nga pes kushte i bërë i ka një kriz të rëndë politike. Nuk ka kriz për Edi Rama. Budestagu e nis. Nëndë kushtet e nis me fjalin. Të zgjidhet kriza e rëndë politike. Ka, ka bërë ndonjë ofert Edi po kur nuk një krizën, si mund të bëjë ofertë? Për Edi Ramën, vëndi po shkon shkëllqyshëm. Duke pranuar dokumentin Ramen, me kushtet Gjermane, duke për... se pranone dhe ide në ullës në të tërjezë dhe po, gjithin e krizës. Qëfar oferte ka bërë për gjithur krizën? Duke se të dyja palet kërën qënë duke pritur datën 18. Qëfar pas 18-ës jo, edhe një joje që me se duke të është kanalizuar data të është? Datët 18 duhet ishte ndryshet dhe po të kishim arritur një zjedhje, po mos ishim bajtur zjedhjet e 30 qëshorit, që e këthej Shqipëri në konë Odiri rëzon zgjedhjet, ose be Odiri dhe Komisioni Venecias kanë lënë në fuqi, kanë thënë që dekreti i presidentit për anullim në, në zgjedhjeve është në fuqi, se nuk është goditur në gjukat, atëhere për qëfar zgjedhjesh, por ne nuk duhet vinim këtu, edirama duhet duhet ishe ullur muaj më parë, t'i kështë dhënë në politike krizës dhe në sot Europa... Zotë Bumgji, as njëra prej palve nuk jeni ullur, ja të kemi sot, duke se kemi një përgjie negative, qëfar pas kësaj? Jo, as prej palve, ne jemi në opozitë ofertën, si që tha dhe kërëj italian, para keni tre ditësh... Keni pasur ditës, ofertë për një paq, paq. piknisje me reformës gjithore dhe keni shkuar aty me kushtet paq. dhe tjera duke u bërë azlerguar sërish në tita pozicionës. Ne duhet zhidim krizën, reformës gjithore është bërë Shqipëri për herë, edhe kur s'ka pasur krizë. O diri bënë në disa uh, përmirsime, nesu mendojnë që duhet këtë ndushime dhe bëhet. Zhida krizës nuk është reformës gjithore, zhida krizës fillon me një emër. Edi Rama është kaktari i mbydhe së derës Shqipëris. Edi Rama është sotë shkaktari që rizikohen të vizat. Dhe posjedhë një detaj, qëfar tha presidenti Macron? Ne nuk mund të vazhdojmë me këtë mekanizm që kur vëndi ngell në vënd numëra, ne të alema ty. Kur vëndi bën mbrapa, ne të alema ty. Prit, prit. Dhe të shfar... Jo, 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 në konkrete, jo, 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 që unë mund t'i bashkan gjitëm Hollandës në kërkesën për rikëthimin e vizave, sepse nuk ka vënd numëro. Nëse ti bën hapa mbrapa, qeveria e partizë demokratike i liber, liberizoj shqiptarve vizat, plëcoj 125 kushtën, falj. I Dhe kërë në lajme, ako më të këshia se një por, po për hapjen e kësaj portës Po për të port të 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 nuk për për nuk për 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 Po, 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 shhera pa që bëtë kërkes për të pezulluar liberalizim në vizavë. Si ka ndodha si vëndit tjetër. Pra imaginoni qëfar i ka bërë Shqipërisë kuj njeri. Partije De demokratike, tha, të rikëthejme të kju, qëfar pa? pas datës të të mëdjetë? Pas datës të të mëdjetë, ne kemi bërë bër ofert, jam 5 pika. Ofertë për të nëzirë vëndin, ofertëve në për të nëzirë vëndin nga kriza është publike. Vëndin nuk mundë vazhdoj këshu është në ose të marim gjithë valigjet dhe të talim e diramët bëhet zot i këti vëndi dhe ne robër të ti. Kjo gjë nuk do ndodhi. Ja, qëfar kemi lidhe me Europën? Qëfar ndodhi dhe në shkoz? A e dini ju, prishet shpia pa i në letër që do të aprish Po ku ndodhë tjetën e Europë kjo që mos si një vendim mërë të prish shpinë dhe nuk cilë vendimin. Ju e konsideroni së oferta në tabulin nga na ju e është bërë dhe prisë e rajimin e palës tjetër. Të prishet shpia ku kër ke vendim gjukate që nuk duhet të prishet. Dhe është prishur edhe pse kishe urdhër nga gjukata, mos prishet. Nuk ti për të asin lek del në mes katë rrugve me fmi. Por që lidhe ka me Europën, kjo është kafshëri, nuk ka lidhe me Europën. Ka një ofert nga opozita. Ky njeri ka vite që thotë vëndi nuk ë ekonomike, kushtetuese demokratike dhe edhe diçka. Ju a thash qfar duke pranuar tha, kushtet gjermane është pranuar dhe kriza, prandaj diskutojmë për zgjidhjen e saj sot. Çfarë tha kryeministri i Hollandës? Tha, në Shqipëri janë prishur ekuilibrat demokratik, nuk ka kontroll të pushtetit më. Kur s'ka gjykatë kushtetuese, kur parlamenti është i kapur, kur prokuria e mrohet nga qeveria, po s'ka më kontroll të pushtetit. Pra, mesazhet e Europës janë të qarta. 10 kushtet e Gjermanisë kemi Hollandën që ka problem me krimin me azilantët, thot janë prishur e kulibra demokratikë dhe kontroli, Franca thot, kur s'ke plëcuar kushtet e 2018-ës dhe kur ma ke mbushur vëndin ma zilan më shumë se Siria, që fa kërkom për me, dhe fajnë e ka gjithë bota, fajnë e ka opozita, por jo Edi Rama, fajtori i vetëm, kushtet, kushtet mba një emër, Edi Rama, kënë një njëri duhet të largohet që ti hapet dera Europës Shqipëris. T'i presim për një refleksion të mund shumë, një falendroj që ishi sotë të Falendere zotë